Ishte viti 1988. Ishim një grup shokësh ushtar, sa po kishin filluar ushtrin, dhe bëm fjalë me disa, me një grup tjetër që ishin gjysh, që quheshin atëherë. Dhe ishte një ngjarje në qofse do diskutonte një i ri me një gjysh të asaj kohe. Ishte ky shkaku që na futën që të tre, ne që bëm fjalë, në grupin e sampistëve të atërshme. E kështu nga ty filloi le të themi angazhimi im si fizkultur, le të themi. Pastaj për 27 vjet, me rresh 27 vjet, bëja vrap, po thuj çdo ditë dhe gimnastik. Por doja t'ju pyesja juve, sa shqiptar ose sa shqiptarve u pëlqen që të bëjnë gimnastik dhe sa u pëlqejnë artet marciale? Ne jemi rritur me Bruce Lee-un, me aktor të tjerë dhe me këto artet marciale në përgjithësi, dhe na ka pëlqyer shumë. Mirë po, doja të thoshe një diçka që është shumë e rëndësishme. Artet marciale që në botë u përhapën nga Bruce Lee dhe falati që ne i mësuam, është ka ndodhur, si gjithmonë për çdo gjë, ka ndodhur që dikush duhet të jepte jetën, të themi, të sakrifikoi. Dhe Bruce Lee ishte ai që u sakrifikua për të informuar njerëzit në mbarbotën. Ka qenë shumë e vështirë. Mirë po, unë doja të nënvizoja këtë fakt të rëndësishëm, sepse lëvizjet e trupit, ose gjimnastika, jo vetëm që bën mirë për shëndetin, po bën që të jetoj më gjatë. Nga studimet e kryera kohët e fundit, qelizat duke konsumuar gjatë gjithë kohërave, sepse nuk munden që të ta shpërbëjnë, le të themi, atë çka gjendet në qeliz, pra skorjet, bën që qelizat jetojnë më gjatë. Dhe kjo u zbulua që është për shkak të aktivitetit fizik. Normal që ndonjëri do thotë, po unë njoh njerëz që edhe pse nuk bëjnë aktivitete fizike, jetojnë më gjatë. Është e vërtetë. Mirë po, kjo pastaj është një përqindje shumë e shkurtër. Unë po flasë në përgjithsi. Në përgjithsi, aktivitetet fizike, jo vetëm që bën që të jetoj mirë gjatë jetës e përditshme, sepse je i përgatitur, por është edhe një dobi për trupin në vijim. Dhe aq sa mundem, edhe pse kanë kaluar kohë tani, aq sa mundem, ka vite që e kam lënë tani atë ecjen, le të themi, në natyrë, si që bëja më përpara, me vrap, po eci dhe mundohem që të bëj të paktën 3-4 kilometra, 5 kilometra në ditë. Ju, nuk e di sa bëni, por në qytet bëhen më shumë, qofse jeton në qytet dhe ecën pa makinë, bëhen më shumë kilometra se 5 kilometra, bëhen shumë më shumë. Kështu që varet ku jetoni dhe çfar aktivitet e shbëni. Me gjitha të, doja që t'ju informoja për sa i përket aktiviteteve fizike, për zbulimet e fundit, njëkohësisht edhe t'ju kujtoja, sepse njeriu është pak, le të themi, i plogësht për shumë gjëra. Dhe duhet që, jo mjafton, por duhet që t'ja kujtosh shpeshherë që disa gjëra të rëndësishme që bëjnë mirë për shëndetin dhe për veten e ti. Kështu që me qënëse sot më kujtua, në ato vite, ushtar, në vitin 1988, nga ty fillova sampon e tjere tjere, dhe pastaj edhe ato ecjet me vrap, gjimnastika që bëra për 27 vite, më kujtua kështu dhe më kujtohet tani që duhet ecur pak. Normal që kur ke familje dhe kërkon të ecësh sa më mirë në jetë, mundohesh që dhe nuk e ko, mundohesh që të punosh sa më shumë dhe nuk e ko. Mirë po, duhet gjetur koha, duhet gjetur sepse bën mirë, si shtash, jo vetëm për shëndetin, por edhe për pleqirin, se tani po plakemi 55 vjeç, apo jo. Kështu që do të dëshiroja që edhe ju të lini komentin tuaj dhe të më thoni sa ko shpenzoni ju për të ecur në natyrë dhe për të bërë gjimnastik gjatë jetës suaj. Dhe në qofë se nuk e bëni, mendoj që është koha për ta bërë, sepse është për të mirën tuaj. Kështu që ju uroj një ditë këndshme, kudo që gjendeni Shqipe,
ju përqafoj të gjithë, do të dëgjojmë shumë shpejt. Kalofshi bukur.